zgjidhin për 3 muaj, diçka që nuk kemi mundur të zgjidhin për 100 vjet e më shumë. Dhe nëse nuk e zgjidhin brenda 3 muaj, pastaj çfarë? Do të pastaj po i shkruajmë amandamente Shën Pjetrit që ai të shtyjë afatin edhe për 3 muaj. Kjo është e pavlerë dhe e papërgjeshme. Një nga deklaratat e Vučićit, cilat natyrisht ne jemi mësuar shpesh ti ndryshoj brenda ditës Batoshi, po përsëri zoti Vučić njihet për deklarata sipas motit. Para dite flet ndryshe, mas dite ndryshe, po zoti Vučić megjithatë është përfundimisht kamoran. Ju mendoni si Krstiçi që është orientuar ka perëndimi. Në këtë aspekt më radikal, pse zoti Krstiç, zoti Vučić është njëri amerikan në lojë. Dhe këto nuk ka kush më kush e mohon. Edhe ajo ka më kur ta shohim letrën Matoshi e shohim aty. Kur ne analizën tamë mas ta ju kshuni letrën. Jo, letrat i shohim bash me ty. Po. Unë shuj letra, unë mendoj edhe flas. Zoti Vučić e ka nxitur dhuratën e parë, ka marrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me heqjen e Kosovës në mos njohin çandë. Dhe këto e ka marrë për shkak se ka premtu, e ka dhonë fjallën, është zëtu, e shtetet ku zëtuën, është ka gjo problem me u zëtu, e me jo pishman, që sankcionet ka me i vendosë dhe Rusisë. Dhe Zoti Vučić në këtë aspekt prinë, me një politikë thëmë titoriste, mështin histori me përmen 48-ën e tjera, që Zoti Vučić i vendosë sankcione kundër Rusisë dhe të rriqet përfundimisht ka përëndimi. Dhe po Zoti Vučić përmundohet që kom të arushes që thot populli i Kosovës me najlon neve. Ne me qenë pala destruktive, ne me qenë ata që po prishum punë, Kosova do më honë, me përfashusit tonë, dhe ajme me në qitë keqë para bashkësisë ndërkomtare, sepse Vučić e ka planu planin. Dhe këtu s'ka asë një dilemë. E dyta, ne fojët janë të na, e tha paka shumë zoti Hoxhaj, tash mështim me ngarku me foje se folje dhe vetë ma herët që ne i kemi hup një 2-13 vjetë prej 13-10 vjetë, realisht, në qësi shtrengesa, qësi blokoda, tu para gjiku, që ka mundet me konaj asuacion? Lezoj e kushtetutën e shesh, ki nevojti me para gjiku. Jo, po mundet mu bo Republika Srpska. Nese ngoni do dikun, po, bo, taj po thot po, modeli Republika Srpska. Po, na sfengojmë do dikun, na bom lojën tërë, sfengojmë ma zotin Vučić. Sepse na i kemi leadershipin tërën, politika tërëna, afat shkuta, afat mesme, afat gjata, gjërë strategjike, i kemi aliatet tërën, që që zotit nese. Tash, qështja Kosovës, nga një qështje politike, o shëndru, kërohas problemit në Ukrajin, agresionit tërës, o shëndru në qështje sigurije, kolegë dashtun. Dhe ku ti shëndru është me hopa tut, pa matut, në problem sigurisë, ti je pala që hanë sankcione ose shpulla. Ti je pala që ki me hangën dhe shkime. Atin pse, se e ke cenu sigurit. Dhe tash, atin që ka fiton Kosova për këti plani gjësën final që do të thështë të zotë i gashi, pashen. Mësë më ngu së prej servis. Ka që ka fitu Kosova? Në këtë proces nuk ka fitu kërgjo. Mund tjetë avancim në tavëme që shka hanë po këtu të kanal dhe që zotë Escobar, që ne mund t'i besojmë Amerikës, që një uja do të vjenë në një të ardhme, të afet, për njëje nuk ka, për anaj opozita këto e ka këtë. Njëje. Amerikanët, edhe letra e Biden, edhe letra e Blinken, edhe fjallët e Escobar, kanë dëshu, nuk është njëja në qëndër, nuk është përshkak geopolitike, sepse, në më honë, është bo një këmbim, është bo një këmbim geopolitik. Sankcione kundër Rusisë, Serbia, i hiqet Kosova prej randit ditës. Po menoj njohja, që ka që, shumë e thjesht është, kush me ndonë politikisht, kuptimin global po flasë, kush turët me shqitë, kush o ma patriot në këtë vend, e kush o ma nacionalist, e kush me mbërën Kosovën ma fort, urnani, merë në ju bajrokun, së më interesumë, unë e mendoj shoshnisht, nuk mendoj komtarisht, mu më intereson, kjo shoshninje Kosovore me qenë shteti të regimi sukses shumë, me qenë shteti krym, që tha Zoti Krstiç, mus me qenë blokum nga 5 vendet mos, një ose me pos një prosperitet, mus me na i këthminja me medvesh na plesh qëtu. Që ka që me ndojë unë? Se nuk marë vendime. Prandaj, një rëshimi papërgjesh shumë, një qeverije papërgjesh me ka stilë situatën kër na me u tut, na që i kemi kalu do probleme prej të dhejtave e kënej, sante a ka me shpërthy në i bomë,
A ka mu vëllë dikush, apo jo, në shekullin 21, edhe ato 23 vjetë mas lirim. Mosë të të bëra lesës ka kur fa bomba këto. Shiko, shiko. Regullës jo. Problemi i tutës, shiko, zoti Goshi. Musë fërë palidhje se ne jemi dëshmundi, so kusht të tutës. Paranoja mos bjerë, ti du tutës për vetës. Ngondash, ti e din so kusht tutës, kjo e në kusht tutës, o gash.